Nën masa mbrojtëse për shkak të pandemisë COVID-19, qytetarët e komunës së Podujevës në veri të Prishtinës dhe ata të Mitrovicës së Veriut, të banuar me shumicë serbe, po zgjedhin kryetarët e komunave. Në Podujev mbi 87.000 votues të regjistruar pritet të vendosin ndërmjet kandidatëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lëvizjes Vetëvendosje dhe Partisë Demokratike të Kosovës. Rovicën e Veriut mbi 23.000 votues do të vendosin ndërmjet kandidatëve të listës serbe, Lëvizjes Vetëvendosje, Partisë Demokratike të Kosovës dhe një kandidati të pavarur nga radhët e komunitetit serb. Posti i kryetarit të komunës së Podujevës është bosh që nga muaj i shkurt kur ish kryetari Agim Veliu tërhoq për të bërë ministër i brendshëm, ndërsa ai i kryetarit të Mitrovicës së Veriut që nga qershori kur ish kryetari Goran Rakić u bë zëvendëskryeminist i Kosovës. Mbajtja e zgjedhjeve u shty për shkak të situatës me pandeminë e cila mund të ndikojë edhe në pjesëmarrjen e votuesve. Këtë qendër, gjithsej në këtë qendër kanë të drejtë votimi rreth 14.000 qytetarë, parafërsisht 14.000 qytetarë, të cilët jënë të ndarë apo të shpërndarë në 15 vend votime. Të gjitha përgaditit i kemi bo me ko, gjatë javës që shkoj kemi qenë të mobilizuam me qëllim të përgaditit së të na elementeve të cilat kërkohen për një proces zgjedhor. Kemi arritur të krijojmë të gjitha obligime që kërkohen me regulore dhe kështu që sot në ora 7 ka fillu procesi votimit. Daljat e tanishme proporcion me zgjidhjet e maparshme është me e vogël, sigurisht edhe pandemia ka ndikuar, ka bën pas ndikim në këtë proces. Ne jemi mundu me kry pjesën obligative sa i takon pandemis. Zgjedhjet në këto dy komuna po mbahen në një periudhë kur vendi po përballet me pandeminë COVID-19 dhe me paqartësi politike në shkallë vendi. Që nga dorëheqja e presidentit të Kosovës Hashim Thaçi për të ballafaquar me akuzat e gjykatës së posaçme në Hagë, ka filluar të rrjedhë afati prej 6 muajsh brenda të cilit vendi duhet të bëhet me president të ri ose të shpallë zgjedhje të parakoshme parlamentare. Eugen Sakolli nga rrjeti organizatave joqeveritare Demokracia në Veprim që vëzhgon proceset zgjedhore i fazërit e Amerikës se këto votime të së djeles në Podujev dhe në komunën e Mitrovicës së Veriut janë një sprovë për institucionet përgjegjëse para zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Përgjithsi, këto zgjedhje mund qenë si një test i mirë për Kosovën për të parë nëse vendi është i gatshëm që të organizojë zgjedhje në nivel qendror nëse një gjë e tillë kërkohet qoftë këtë vit apo vitin e ardhshëm. Dhe unë besoj që me strukturën aktuale dhe me kapacitetet cilat i ka KQZ, është vështirë që të organizohet një proces i mirëfill dhe i sigurt zgjedhor, me qenë se në Kosovë, duke filluar nga numri i votuesve në përvend votime që është jashtëzakonisht i lartë krahasuar me protokollet cilat parashohin që numri i votuesve të mos jetë aq i madh që mund të pamundsoj qoftë në mbarvajtjen e procesit votimit apo edhe të pengoj apo tjetë faktor që mund ndikoj në rritjen e rasteve të infekcioneve me COVID-19. Zoti Sakolli thot se këto zgjedhje mund të jenë edhe përcaktuese të shkuarjes ose jo të vendit në zgjedhje të përgjithshme. Pa dyshim, zgjedhjet në nivelin lokal, sidomos në komunën e Podujevës e cila njihet si bastion i LDK-s do të jenë një test i mirë si për LDK-n, ashtu edhe për dy kandidat, kundër kandidatet e zotit Rudari, cilët vinë nga partitë opozitare aktualisht në nivelin qendror, që do të mund të jetë një mac i mirë për të parë se ku ndodhen me elektoratin e tyre subjektet politike, cilat, siç e përmendët, kanë psuar ndryshime në kuptim të konfigurimit të qeverisë. Prandaj këto zgjedhje mund të reflektojnë në mos të madhe edhe mundësinë e shkuarjes në zgjedhje në nivelin qendror. A i thot se në rast që këto zgjedhje përketsojnë situatën me COVID-19, institucionet përgjegjëse duhet të fillojnë përgatitjet për zgjerim të hapësirave ku qytetarët mund të votojnë në të ardhmen. Derisa fushatat e partive politike duhet të zhvillohen në formë elektronike, siç mund të planifikohet edhe i tërë procesi zgjedhor në një të ardhme më të largët. Udhëhecit e koalicionit aktual qeverisës kanë paralajmëruar që gjatë javës që po vjen do të diskutojnë për të gjetur një zgjidhje për çështjen e presidentit ose të pajtohen për datën e zgjedhjeve të reja të përgjithshme. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Podujev.